Mbështetje çdo për prokurorinë e përgjithshme për një hetim të plotë dhe gjithë përfshirës për ngjarjet e 21 janarit edhe në takimet që prokurori publik i Britanisë së Madhe ka zhvilluar si me kryeministin e vendit Seli Berisha në takime të tjera me zyrtar të lartë të shtetit shqiptar por edhe në komunikimin me mediat. E natyrisht 21 janari vijon të mbetet në fokus në vëmendjet mediave për rëndësinë e madhe që ka ngjarja në vetvete, por një hetim të plotë i cili tashmë kalon edhe kufit e Shqipërisë sepse siç dihet evidenca e provave mbriti edhe nga Byroja Federale e Investigimit. Lidhur me këtë fakt sot në përditshme në panorama analisti i njohur zoti Artan Hoxha ka bërë dhe një editorial dhe për të elaboruar edhe më tej idetë e tij lidhur me këtë trekëndësh të krijuar tashmë midis majorancës në njërin anë, opozitës dhe në mes ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotin Hoxha e kam në studio. Zoti Hoxha, faleminderit që pranuat ftesën edhe në cilësinë e presidentit të Tirana Business University. Faleminderit. Zoti Hoxha, unë mora spunto nga editoriali juaj sotëm, sepse janë bërë këndvështrime të shumta lidhur me drejtimin që morën hetimet më njëherë pas mbritjes së ekspertizës së FBI-s, arrestimeve dhe heqjes së imunitetit të tre deputetëve që është në proces pranë parlamentit shqiptar. Ju keni folur sot për një trekëndësh midis Ramës, Berishës dhe Arvizut, por përpara se të bëjmë një analizë të kulmeve të këtij trekëndshi, sa besim keni për drejtimin që ka marrë hetimi se ai do të jetë i plot, i paanshëm, gjithpërfshirës dhe larg ndikimeve politike? Këto cilësi janë qellore. Nuk preston që proceset gjyqësore aq më shumë një proces i tillë, kaq i komplikuar dhe me kaq tension veçanërisht, të mund të arrijë këtë lloj cilësisë. Por rëndësi ka tendenca, rruga që do të marrë dhe ka më shumë besim në fazën kur do të fillojë hetimi gjyqësor, pra kur procesi do të drejtohet nga një trup gjykatësish, të cilët janë më të ftohtë, janë dhe supozohet që janë më të paanshëm, ndërkohë që deri në këtë fazë kemi një përplasje të drejt për drejt mes akuzës dhe të akuzuarve pa dikën mes gjykatë. Dhe në proceset e tila, ndonë se arsye shëndosh dhe ekuilibri duhet prevalonte, është në botën reale, prokuroria, jo vetëm Shqipëri, po ku do të tenton të shkoj drejt një sjellje inkuizitore, do të tashtoj masën e akuzës, sepse në fund fundit është palë në proces. Dhe mbrojtja, ose pala e akuzuar, tenton që të mbrohet dhe të dali e pa fajshme mundësish, ose të paksoj masën. Me këllë e shqetimi, ju më tonin që akuza është e njanshme, prokuroria është e njanshme, sepse të akuzuar në këtë rast dhe tishin dhe midis organizatorve dhe midis atyre që shkaktuan viktimat. Tu duhet them që praktikisht, së të pari duhet pranojmë që jemi në fazën ku kemi dy palë, vetëm dy palë, prokurori dhe të akuzuar, po flasë në procesin legal hetimor, jo palët politike, mediatike, se ato e bënë shumë dhe prendaj dhe gjerët nuk shkendaj që mirë se bënë shumë në loj, po kemi vetëm dy palë të cilët janë në kontradik të thellë me styre, dhe me styre nuk ka një palë të tretë. Kur të kalëm në fazën e hetimit gjyqësor, në salën e gjyqit, kur i gjithë procesi drejtohet nga trupa e gjykatësve, në procedur, hap pas hapi, në shqyrtimin e të gjitha fakteve dhe prova që sjellin të dyja palët, prokuroria dhe të akuzuarit me avokatët e tyre, të cilët janë të barabarta në procesin gjyqësor përpara gjykatës, atje besoj që do kemi më shumë ekuilibër, do kemi më shumë kthjellësi. Kjo quhet ekuilibër. Ç'të nuk kupton ju me ekuilibër? Ekuilibër sepse sot ne shohim vetëm përplasjen e dy palëve në ekstrem, pa një ndërmjetës, pa një rregullator në mes. Përveç se në atë fazën e hetimit. Në atë fazë të hetimit jemi. Ndërsa në fazën pasardhëse kur do të depozitohet akuza përfundimtare në gjykatë nga ana e prokurorisë, filloi procesi i hetimit gjyqësor. Gjasat në këtë formë që ka marrë hetimi. Është mirë, ai është verdikti i fundëm, me natyrisht është gjyqin funditës, ai që do të dhe gjyqtarët që do të japin verdiktin e tyre me këtë drejtim që kanë marrë hetimet. Dhe le të themi që ajo që ndodhi në fillim të janarit me mbritjen e ekspertizës dhe një roli aktiv të qeverisë amerikane në hetimin e çështjes, hetimi ka filluar të shkojë drejt, ju thatë, cilësohet hyjnore, por le të themi që ai ka marrë rrugën drejt një hetimi të plot, më të besueshëm se ai që ishte përpara kësaj date. I vetmi element që është i ri nga ana e prokurorisë në raport me qëndrimin e saj në fund janar, shkurt apo mars, është që kemi dhe një akuzë për tre deputetë të Partisë Socialiste,
Akuzë e cila në fakt është për një vepër të lehtë penale që është kundravajtje penale në fakt. Pjesëmarrje e organizimi i protestës palishme. Sipas kodit penal i bie kundravajtje. Kjo është gjë e re, ndërkohë që pozicioni tjetër i prokurorisë në raport me veprimet e një grupi gardistësh kanë qenë si në janar 2011, si në janar 2012 në të njëjtën ligj. Se. Prokuroria është që në fillimet kur nxorri ato urdhër ndalimet për gjashtë për atë jo quajtë zinxhiri komanduesi gardës. Dhe më pas me mbajtjen me kërkesat për mbajtjen në gjendje burgimi për gjatë fazës hetimore të njërit prej gardistëve dhe veçanërisht fokusimi i prokurorisë vetëm kryesisht për të gjetur armën që ka shtënë dhe personin që përdorte atë armë. Gjatë gjithë kohës, prokuroria ka qëndruar këtë vështrimit të saj që e materializoi dhe në janar 2012 ndaj ish komandantit të gardës që gardistët kanë vrarë me dashje në bashkëpunim më shumë se një herë dhe kundër dy e më shumë persona. Provat e fabrikës nuk kanë qenë mjaftueshme për këtë? Lidhur me provat, do të kujtojmë këtu që edhe laboratori i kriminalistikës, të policisë së shtetit, në ministrinë e mbrojtshme, do ne ta quajmë të regjimit Berisha, ka dhënë prova të cilat janë konfirmuar edhe nga ekspertiza e FBI-së. Që do thotë, ky laborator i këtij shteti nuk ka manipuluar prova. Ndoshta nuk mund t'i japi përgjigje të gjitha pyetjeve të mundshme se s'ka atë teknologji. Por çfarë ka nxjerrë konkluzione laboratori i kriminalistikës shqiptare, qoftë lidhje me analizat që i bëhet gëzhojës apo plumbit dhe vjaskave të armës, qoftë analiza që i është bërë çështjes së fshirjes së memorjes së serverit në kryeministri, janë evidentuar nga laboratori i kriminalistikës shqiptare. Kanë fituar të kredibilitet tashmë. Tjetër punë që është e kredibilitetit, po së pari, kredibilitetin e ka fituar laboratori kriminalistikës së Ministrisë së Brëndshme dhe Policisë së Shtetit Shqiptar, asnjë përfundimi të cilit nuk është rrotzuar nga analiza e laboratoreve supermoderne të FBI-së. Por i ka bërë deklaratat politike më pak të besueshme. Pra do thotë. Në të kundërt. Pra do thotë që ky shtet funksionon dhe ky shtet nuk manipulon provat. Sepse nëse do të ishim në këtë sistemin e regjimit që pretendon lideri i opozitës, edhe i laboratori, dhe ministria, dhe policia, e regjimit, do të kishim manipuluar provat. Pra gjë e parë është kjo. E dyta është që duhet të theksoj është që cilësimi i akuzës nga ana e prokurorisë nuk ka ndryshuar që nga janari 2011 deri në janarin 2012. Ndërkohë që fakti i vetëm i gjetur është se u gjet arma që kishte vrarë një nga fatkeqët në atë protest dhe përdorusi i asaj arme sipas ekspertizës të bërë në laboratorin shqiptar, të konfirmuar dhe në laboratorin e FBI-së. Që do thotë, fakti gjetur është vetëm arma që ka qëlluar, kë ka qëlluar dhe kush e ka këtë armë. Dhe sa herë është qëlluar? Por jo motivet, nuk janë përcaktuar ende situatët në cilët është. Pra, nëse ka vepruar në kushtet e rrethanave apo të kalimit kompetencave, sepse shkohet më tej, shkohet deri tek të qëlluarit me dashje. Ju pretendoni që prokuroria nuk e ka këtë lëndë të parë për të ngritur akuzën e vrasjes me dashje apo ka folur para kohë? Gjykimi im është vetëm bazuar se çfarë del publikisht. Se nuk kam informacionin e plotë që mund të ketë krye prokurore dhe prokurorët e çështjes. Por çfarë është ofruar mediatikisht në një vit të tërë? Vëre që përshtypja ime është që... Da dhe një intervizu një rama, për gazetarën Vendi Fevziu. Përfshi dhe intervistën në tek gazetarën Fevziu, të cilët dëgjoj me vëmëndje me sy dhe me vesh, dhe pasaj e lexova dhe të shkruar, të zbardhur, të nesërm. Ajo që nga gjithë këtë informacion, unë kam krijuar përshtypjen që prokuroria nuk ka ndërtuar ende dhe njëherë ngjarjen nga fillimi. Sekondë pas sekondë. Unë mendoj që metoda e mirë që unë mund t'ju gjykoj ju, është ta vendos veten në vendin tuaj. Sigurisht. Çto të kisha bërë unë në të njëjtat rrethana? Do thotë, së pari të ndërtoj me besnikëri të gjitha rrethanat në të cilët ju u ndodhët në një moment të caktuar kohe,
Dhe aty ta vendos vetën dhe them, orë, në këto rrethana, çdo kishte bërë një njeri indërgjegjsh. A është ligji i mjaftueshëm si referencë në këtë rast? Pra, po, është respektuar apo nuk është respektuar ligji dhe çfarë dyshim ç'bëhet? Unë do të thoja këtë gjë që metoda e hetimit të çon në drejtimin e duhur apo të gabuar. Dhe në metodën e hetimit ka rëndësi dhe piknisja dhe procesi që ti vazhdon. Mes akuzës që përmenda, vrasje me dashje, në bashkëpunim, më shumë se një herë, dhe më shumë, kundra dyja më shumë personave, po të lezosh kodin penal, me, si që kam lezuar dhe unë, këto janë akuza për banda të organizuara kriminale. Kjo është bashkëpunim, më shumë se një herë, kundra dyja më shumë personave, dhe me ndonë një bandë kriminale që del diku në një rrugë, ka me vrarë kundështarë, korë kundështarë, korë dhe të tjerë. Kjo është përcaktimi i bandës kriminale dhe vepra penale, kombinimi që ka bërë prokuroria, është maksimum i mundshëm. A do të ishte kjo piknisja? Kjo mund të ishte një piknisje nëse ne do të kishim një situatë tërësisht të qartë me të gjitha kronikat e filmiveve nga pamjet ndryshme që të thonim që diferenca me sulmit dhe mbrojtjes ka qenë kaq e madhe dhe rreziku ka qenë zero, pra s'kishte fare arsye të përdoreshin armët, dhe atëherë me të vërtet, këta njerëz pas kanë dashur të vrasin pa motiv. Që kanë me të vërtet, jo gardis, por rastësisht të vesur gardis, por që kanë kriminal të lindur. Sadist. Me gjithatë ne kemi pamë, të që kanë dëdur ne kemi parë. Do më thënë, në shumë vështirë të thuash që nuk kemi prova të paktën. Duke parë ato ngjarje, duke kujtuar mirë ato ngjarje të që kam ndjekur edhe unë nga televizionin si gjithë shqiptarët e tjerë, them që piknisja më e arsyeshme do të ishte hipoteza se ndoshta këta gardis në ato rrethana mund të kenë të kaluar kompetencat, masën e mbrojtjes. E kanë kaluar të masën nevojshme të mbrojtjes dhe në kryerje të detyrës së mbrojtjes së institucionit dhe të personalitetit kryeministrit. Kjo mund të ishte hipoteza fillestare më e arsyeshme dhe pastaj nga kjo hipotezë, nëse ndërtimi i gjithë zinxhirit të ngjarjeve, jo vetëm që nga momenti i fillimit të protestës, por edhe ditë më parë. Po. Pastaj ndjekja orë pas ore, minutë pas minute, sekondë pas sekonde, për të parë mirë se kush kanë qenë veprimet e turmës dhe veprimet e gardisëve dhe për të arritur të pyesësh veten, ore, pse kanë shtënë? Kjo është pyetja, pse kanë shtënë? Kanë shtënë se kanë parë një rrezik real dhe po të mos përdornin armët, situata do kishte shkuar në një drejtim edhe më të keq, apo i është dukur se ka qenë e tillë, pra një gabim njerëzor dhe kanë shtënë, sepse e kanë perceptuar riskun më të madh se ai ç'kishte ç'do të kishte qenë në vërtetë. Ekziston një ligj për gardin që parashikon të dy alternativat, se nuk jemi në kushtet e një ngjarje të pa parashikueshme. Apo e treta do të ishte. E kanë parë që aty s'kishte rrezik. Po atëherë i bie rraf se bebi hetet vrasë. Okay, unë këtë të tretën, skenari unë këtë të tretën nuk arri ta quaj si piknisje të duhur. Nuk preshtot, në këtë botë nuk preshtot asgjë. Pra, por, kjo lloj akuze e ngritur mendoni ju bëhet mbi bazën e këtij prezumimi. Dhe kjo, po, kjo është prezumimi, se gjithsesi ato kam vrarë me dashje në bashkëpunim më shumë se një herë kundra, më shumë. Ndërkohë që kodi penal ka dhe tekalimin e masës së mbrojtjes. Tekalimin e mbrojtjes së nevojshme. Prokuroria në këtë biles ka dhe kur kjo kryhet nga zyrtarë në detyrë, siç janë gardistët. Do thotë që kodi penal të jep disa alternative për të zgjedhur dhe pastaj zhvillimi i mëtejshëm i pistës hetimore do të çonte o në njërin drejtim që po ka qenë një tekalim mase, mund të ketë pasur rrethane lehtësuese se ky tekalim i masës nuk ka qenë i madh, por ka qenë i vogël. Apo jo, nuk ka pas fare rrezik dhe këta s'duhet ta kishin përdorur fare armën dhe në këtë rast me të vërtetë i bie ishte kjo që ka zgjedhur prokuroria. Kam përshtypjen se prokuroria që në fillim që në janar 2011 dhe vazhdon dhe sot që në piknisje ka zgjedhur hipotezën më ekstreme të akuzës. Megjithatë është po njëta prokurori e cila duhet të ngre akuzën si për ata që shkaktuan atë pasojë që ne pam, si për ata që provokuan. Po le të krahasojmë tashmë. Kur thonë, pra kemi dy akuza të ndërtuara për organizator, po, provokues dhe për ata që janë drekur të provokuan të dy akuza përkundrejt edhe perceptimeve publike që unë në shkrimin tim i kam grupuar në tre këndvështrime.
ai i Edi Ramës, ai i Sali Berishës dhe ai i Aleksandër Avizos. Po japim këto në parantes për të krahasuar pastaj pozicionin e prokurorisë. Zoti Rama thot, protesta ishte paqësore. Po, bilis u projektua për e këtill. Policia ishte e para që provokoi. Këtu shkan ngjarjet dhe pastaj banda e regjimit të Berisës vrau njerëz të pafajshëm dhe paqësor në bulevard. Kjo është thelbi i tezës së Zotit Rama. Po. Dhe ai vetë ishte kaluar lanës dhe nuk ndori të dot. Zoti Berisha thot, ishte një përpjekje për të përmbysur një pushtet të ligjshëm me dhokë. Sulm institucionesh. Dhe biles, Zoti Berisha implikon në këtë lojë Ramën, Topin dhe vet Ina Rama, krye prokuror. Të kemi dhe zhvillimin e tezës së ambasadorit amerikan, më i vëmendshmi mes ambasadorëve. Dhe më i drejtë për drejtë mes gjithë ambasadorëve. Që thot, fillimisht me 22 janar ta ishte një grup i vogël që arriti me agent tjetër. Të provokonte. Shumica ishte paqësore, ky grup ishte me agent tjetër. Dhe diku më vonë në një tjetër emision televizive ka zhvilluar se ç'ishte kjo agjenda tjetër, sipas hipotezës së tij. Një sulm i dhunshëm për të provokuar një kundërpërgjigje të dhunshme. Që shkaktoi dhe viktimën. Gjë që ndodh. Këto janë ato tre pozicione dhe tashmë akuza që bën prokuroria për gardistët e barazon me termin letrar të Zotit Rama, që thotë është banda e Sali Berishës. Kombinimi i neneve që përdor prokuroria për grupin e gardistëve është kombinimi nesh të një bande që vret dhe pret pa pikën e mëshirës. Në rrugë, në turm, kundërshtarët e vet dhe të tjerë që janë mund të jenë rastësisht rrotull të tyre. Dhe këtë thotë dhe Zoti Rama. Pra, ka unë shoh që prokuroria me gjuhën e vet ligjore është shumë pranë për kufizimit politik që i bën Zoti Rama. Mund të ketë provat, provat të disponueshme për këtë. Për provat e përmendëm dhe do t'i rithem përsëri, po për momentin po bëj këtë krahasim. Ndërkohë që përballë tezës së Zotit Berisha që ky ishte një sulm i organizuar, tentativë për të përmbysur me dhunë një pushtet të ligjshëm. Qëndrimi i prokurorisë është që tre deputetë të kësaj kanë bërë organizim dhe pjesëmarrje në mitingje të paligjshme. Si dha prova policia? Që është një, policia që hetoi. Do vim këtë çështje prova. Lëndën e nevojshme. Atëre, që në piknisje pra kemi këto dy qëndrime. Dhe këto dy qëndrime, ky qëndrim minimalist në raport me organizatorët dhe një vështrim maksimalist në raport me mbrojtësit e institucioneve ka qenë që në 22 janar nga ana e prokurorisë. Dhe vazhdon të jetë i këtill dhe sot. E vetëm gjë konkrete që bëri prokuroria siç e përmenda në fillim ishte që konkretizoi tre emra deputetësh për një vepër penale të lehtë. Mund të them pak vetëm në 22 janar, zoti Hoxha, për ta kuptuar qëndrimin maksimalist, të paktën në retorikën e zonjës Rama, ka qenë për këtë arsye. Kërkova sjelljen dhe shoqërimin e zinxhirit gardës, megjithëse nuk e cilësoi zinxhir të gardës, sepse donim që të kishim provat autentike, mund të ndërtojë më pas një strategji e cila do të shmangte provat, do të mund të shihte. Ndërkohë që për organizatorët, ne si prokuroria lëm hetimin policisë, policia pati kot hetonte dhe mbritëm të kumbritëm. Pra deri këtu ka një lloj prezumimi që në këtë formë kanë drejtuar hetimet. Nuk lejova në rastin e gardizëve me urdhën ndalimin që të lejoja manipulimin e provave, me hetimin e organizatorëve lash policinë dhe nuk mësoj informacion. Atëre, e para perceptimi mbi pozicionin e institucionit nuk rregullohet pas një viti, me shpjegime pas një viti. Perceptimi i pozicionit të një institucioni në raport me një ngjarje është produkt i të shkuarës, por dhe i momentit. Dhe ai dhe mund të dëmtohet në atë moment ose mund edhe të përmirësohet në raport me të shkuarën. Për shembull, pyetja ime do ishte kjo. Me 18 janar Zoti Rama bëri një deklaratë fortë ku para lajmëroj populli, tha mund të te kaloj opozitën dhe të përplasë direkt me qeverinë. Me 19 dhe me datë 20 kam vazhduar deklarimet të Zotit Rama dhe eksponentëve të tjerë të opozitës. Unë vetë kam provë publike, se kam qenë në një televizion në 24 me datë 19 dhe kam diskutuar me shumë prekupim deklaratën e Zotit Rama dhe datës 18 janar. Ndjeja një rrezik,
Kemi pas zotin Meta që ka dalë dhe ka dhënë sinjalin. Kemi informacione nga dekët tona se po grumullohen njerëz të dhunshëm. Ndërkohë që kemi ambasadorin amerikan me datë 20 janar që thot në konferencë të posaçme për shtyp. Ftesat për dhunë janë të papranueshme. Pra alarmet ishin ngritur. Prokurorin ishin thjesht deklarata politike. Të gjithë gazetarët dhe kameramanët që kanë qenë në bulevard atë ditë dhe po pritshin të vinte turma, pse prisnin që të ndodhte diçka. Gjithkush priste të ndodhte diçka. Pyetimi është çfarë ka bërë prokuroria para orës 2 të datës 21? A kishte mobilizuar grupet e prokurorëve për të filluar për të mbledhur provat në momentin që mund të ndodhte ajo ngjarje që kishte shumë pritshmëri për të ndodhur? Çfarë ka bërë nga ora 2 deri në orën 4 kur përplaseshin? Ka qenë në krye të detyrës së saj? A ka pas mesazhe solidariteti mes presidencës, prokurorisë dhe ekzekutivit? Ekzekutivi i ndodhur nën dhunën e protestuesve. Ku ka qenë shteti? Përshtypja ime në atë ditë ishte që ekzekutivi u braktis. Ekzekutivi u braktis. Nga këto institucione. Kemi ne ndonjë telefonat solidariteti të presidentit ndaj kryeministrit? Në orën 2:20 kur filloi dhuna e demonstruste mbi policinë. A kemi ne ndonjë konferencë për shtyp të presidentit? Pse jo dhe të prokurorës? Pushteti ekzekutiv mbeti i vetëm i braktisur nga ai presidencial apo ai hetimar. Veprimet e prokurorisë mund të kishin filluar pra edhe më parë. Dhe kurse aq më shumë kurse që deklarata politike të disa ditëve përpara, të cilat nëse s'do kishte ndodhur ngjarja, edhe unë isha dakord të quheshin retorik politike. Por kur thuan dhe ndodhin, minimalisht ngren hipotezën e mundësisë së lidhjes shkak-pasoj. Dhe nuk mund të përgjigjesh një vit më pas në emisionin e Zotit Tevziu, kur ju ridhan, ju transmetuan, po atë thënje. Deklarata e Zotit Rama dhe Angela. Që këto janë retorik, kur ngjarja ka ndodhur. Leta themi, në qose unë ju kanos, duat ju vrasë, Somila. Dhe nesër ju gjendit e vdekur, unë jem ndër të parët që dyshoa. Mundos ta kemë bërë. Por është e dhëna e parë që do të ndjekë prokurorët. Ky e ka kanosur, kjo u gjetë nesër, larqo. Më mirë, se jo, edhe në asetim është dhe skontata, domethënë shpeshherë nuk kërkohet dhe domosdoshmërisht aty, por natyrisht që është dyshuari kryesor. Unë mund ta kuptoja që me datë 19 janar 2011 mund ta quaj retorik deklaratën e 18 janarit të Zotit Rama. Po s'mund ta quaj më të këtij me datë 22 janar. Me 21 orën 16. Të mbas ditës. Nuk mund ta quaj më të tillë kur ndodhi ajo që u paratha. Dhe jo më kot, teoria e Zotit Arvizu është se thua ajo e mesmja më e balancuar. Dhunë e programuar për të provokuar një dhunë. Po është po i njëti ambasador, Zoti Arvizu, për shkak edhe të implikimit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, rolit të qeverisë të Shtetet Bashkuara të Amerikës në hetimin e kësaj ngjarje me bërjen e ekspertizës nga FBI-s, i cili ka qenë në krah të prokurorës përgjithshme në të gjitha konferencat për shtyp që kanë lidhje me 21 janarin. Këtë gjë bëri edhe pak ditë më parë. Vendosën e veten në rolin një ambasadore. Nuk të da bëjt gjukatëse. Për të folur flet. A i hyri si një garant. Dhe nga ana e kryeministrit, ju bëjt garant për qëfar? Atë që në ashtën dhe nga Arvizu dhe nga kryeministrit publikisht, që kryeministrit nuk mund pranon të dot që jetimit të kryeshte nga kjo prokurori vetëm. Por, mori garanci nga autoritetet amerikane se ato të qëndronë pranë këti jetimi në mënyrë që ata ta bënë atë sa më objektiv. Dhe me këtë garanci, kryeministri i ka realizuar një pas një detyrimet e veta ndaj marrëveshjes me palën amerikane si garante të një procesi të ndershëm. Në këtë koncept balancimi politik vjen edhe kërkesa për heqjen e imunitetit të 3 deputetëve apo këtë mesaj mjaftueshme mund tjetë? Ndoshta, do nëse nuk jemi asë në shkencën perfekte dhe asë në sjelljen hynore, jemi dhe në ato që mund të quen politika penale, influence, etjere tjere. Por, ato që mund dhe mre është që ka një
konkordancë, ka një korreksi mes linjës kryeministrore dhe linjës amerikane në këtë hetim. Ndërkohë që kryeministri gjithmonë ka thënë prokuroria ka qenë pal në goditje dhe ajo vetë nuk mund të jetë dot objektive në hetimin e saj. Jo vetëm ka shkuar më tej, Ina Rama vetë do të jetë objekti i hetimit, është kryeministri. Ai më shumë don kur edhe në Mosgaboj dje tha edhe që normalisht të gjithë çështjet duhet të ishte hetuar nga një prokuror i pavarur dhe nga vetë Ina Rama dhe nga presidenti. Megjithatë, këto janë situata ideale, ne jemi në një botë reale, ne kemi këtë lloj konflikti apo kësaj dialektike paksa absurde. Që kemi një prezencë amerikane që ofron garanci, por nuk mund të ofrojë gjithçka. Se në llogaritë të fundit jemi në shtet që do apo nuk don Berisha apo ndonjë tjetër, akuzën në gjykatë do ta paraqesë vetëm prokuroria, kushdo qoftë ajo. Prandaj ne po përjetojmë një lloj martese, një lloj situate ku prokuroria është e papranueshme vetëm, por prezenca e ekspertizës amerikane rrit në një farë mënyrë ose qetëson në një farë mënyrë që njëra pala po tjetër nuk do të shkojnë në ekstrem. Dhe ky ka qenë dhe roli dhe dedikimi i ambasadorit amerikan i cili ka shprehur atë. Por le të themi një pyetje tjetër. Falësi, hoxha, përfitoj nga rasti meqense po përmendim ambasadorin amerikan, sepse doja t'ju njoftoja televizionistët që nesër në orën 20 në një intervistë ekskluzive në ABC News do të kemi ftuar ambasadorin amerikan të akredituar në Tiranë zotin Aleksander Arvizu, që shprehu një gatishmëri për cilën kam jashtëzakonisht mirënjohje për të qenë në këtë studio dhe për të folur edhe për këtë temë. Dhe meqë do keni dhe ambasadorin, doja rikujtoja këtu një prononcim të tij publik të ditëve të fundit. Nuk kujtohet data e saktë, kur thotë që pyetjes së gazetarit, a ka garanci që do përdoret ekspertiza FBI-t, do pranohet nga autoritetet shqiptare, nga gjykata, kështu fjalën, mes të tjerë, ambasadori kujtoi që ta ka pasur një takim me kryeministrin dhe ai më ka garantuar që nuk ka asnjë paragjykim nga pak nga pala qeveritare në raport me ekspertizën e ardhur nga Amerika në lidhje me faktet. Ajo çka është e rëndësishme është që gjërat po ecin, por nuk është krijuar e gjithë tabloja. Prokuroria prap ka më shumë politik se sa fakte, ka më shumë politik se sa drejtësi. Kur them këtë, kam parasysh faktin që për shembull Edi Rama i lejon vetes të shprehet që imuniteti duhet i hiqet edhe kryeministrit të vendit Sali Berisha dhe ministrit brendshëm, ish ministri brendshëm atë kohë Luzim Basha. Dhe kjo nuk është kryeministri i lejon vetes nga ana tjetër, po thotë që prokuroria do të ishte vetë në hetim. Pra konsumohet prap shumë politik për kaq sa si drejtësia që po kërkon. Është vërtet dhe kjo i ngatëron goxha, i ngatëron goxha punët, por ajo që do të theksoj edhe një herë është që në raport me organizimin e dhunshëm të protestës, them që hetimi këtu është i komplikuar dhe duke parë që vetë krye prokuroria pas një viti thotë deklaratat e këtilla do të drama, do të gjela ndonjë tjetër. Jan retorik kur ngjarja ndodhi, më duket don që tregon se piknisja hetimore e prokurorisë në raport me organizimin e protestës së dhunshme është tepër e butë. Është një piknisje tepër e butë. Për mendimin tim, prokuroria mund të kishte nisur një akuzë pak më të fortë dhe pastaj gjatë rrugës do shihen sa prova ka se një pjesë e prova edhe janë prishur rrugës. Apo sa pas një viti një akuz që ngrihet apo kërkesa për heqjen e imunitetit të tre deputetëve të Partisë Socialiste, këtë pyetje shtron sa prova janë shtuar. Aq më shumë që të gjesh fakte se X-i ka sjellur 20 vet nga kjo zonë i ka organizuar që të sulmë këto. Është tepër vështirë. Jo vetëm Partia Socialiste, vetë Edi Rama thotë jam i gatshëm dhe unë pa imunitet jam, më hetoni. Po, të gjithë deputetët socialistë janë të gatshëm duke bërë kolegjal faj. Po zotit Rama, se thotë zotit Rama, më thrasi dhe mua në pyetje prokuroria e përgjithshme. Po, unë nuk kuptoj për çfarë do ta thrasë prokuroria e përgjithshme. Zotit Rama, kam qenë unë organizatori i asaj proteste. Zotit Rama publikisht ka thënë që protesta ishte paqësore dhe provokoi policia. Ai e pa nga ura e lanës. Sa ati ishte në atë moment kur plasi. Qëto thot më tepër, nuk e di, qëto thot më tepër zotë Rama, se qëfar dini ka thënë edhe në publik. Por të t'i këthemi dhe njërë në gjarjeve, dhe a ishka bërre unë është që në raport me këndvështrimin në piknisje të organizimit të protestës së dhunshme, prokuroria ka një piknisje shumë të ullët,
nuk kam bledhur fakte dhe prova para momentit të ngjarjes së dhunshme, dhe për shkakun se një pjesë e mirë e njerëzve në hipotezë të përfshirë në organizim janë dhe deputet në minoritet, ka dhe një vit që ka humbur për të bërë hetime që mund të jetë paksa më të leta në kushtet e heqjes së një imuniteti. Nga ana tjetër, mua më duk si kur ishte ajo shpreha të ta le gjobën në derë, që akuzën për kryengritje të armatosur, ti polici vrit vetën dhe në lidh faktet. Për indicjet. Faktet, unë po merrem me vrasjet. Hetimi i kësaj teze, më të vërtet është i vështirë, por këndvështrimi i prokurisë, që thash, është tepër i butë, dhe kjo s'ka se si mos ta bëj të paragjykush me atë nga pala që u sulmua. Lidhur kjo dhe me gjithë elementet e tjera, se nuk është vetë një ngjarje, ka dhe ngjarje të shkuara, të cilat e bëjnë ndonjë që majoranca ta perceptoj prokurinë shumë tepër të ançme. Dhe njëkohësisht ndodh që në raport me vrasje, siç e përmendëm, thjesht ka ndodhur vrasja dhe kam përshtypjen bëhet një analizë e përcipët që vrasja ka ndodhur në tekalim ekstremis të nevojës, që do thotë është një vrasje me ndërgjegje e pashpirt e një bande kriminale sipas prokurorisë. Është shumë e sigurt në pohimet që bërin emision në Opinion Gazetarit Blendi Fevziu, pavarësisht se Zoti Fevziu e pyeti dhe ripyeti disa herë pikërisht për ndërtimin e kësaj akuze. Lidhur dhe provave që do ta mbështesnin atë. Se ka dhe diçka, është një çështje që është nën hetim, ndoshta dhe shumë është folur për të. Ndoshta nuk mund të prisnim dhe nga një prokuror i përgjithshëm të fliste kaq shumë për hetimin, por faktet janë aty domosdoshmërisht. Politika është bërë shumë emocionale, shumë vulnerabël kësaj ngjarje. Ekziston risku i përdorimit të 21 janarit edhe në të ardhmen. Ka një lloj si shprehje i zhejë triumfalizëm të opozitës, sepse deri më tani faktet shkojnë në favorin e saj që ka kthyer vëmendjen pikërisht tek pasojat, tek vrasjet që janë bërë. Gjithë frika qëndron për faktin që edhe nesër kur përfundojnë në gjykat, do të shkojë një akuzë të cunguar. Edhe drejtësia, nëse do të bëhet drejtësi, do të bëhet drejtësi mbi një akuzë që nuk është e plotë në analizën gjyqore. Drejtësia është çështje besimi. Në jo vetëm Shqipëri, por edhe në shumë vende të tjera, gjykatat marrin vendime dhe ka njerëz që vazhdojnë të mos i besojnë vendimit të asaj gjykate dhe ka njerëz që vazhdojnë të besojnë asaj. Ne jemi në një gjendje politike të tensionuar, kemi 3 vite, në mos 20 vite, që jemi në një ndarje të tillë dhe tentem të shohim gjërat bardhëzi. Kriza e besimit të shihet zakonisht e fortë. Duke i parë gjërat bardhëzi, s'ka se si të mos kemi këtë diskutim të egër publik lidhur me besueshmërinë tonë ndaj institucioneve, përfshi edhe gjykatën, përfshi edhe prokurorinë, përfshi edhe partitë politike, përfshi edhe parlamentin, ekzekutivin, presidentin e të tjerë. Kështu që të gjithë janë, si thua, autor dhe viktima. Të njëkohësisht të kësaj dyzimi, të kjo opinioni bardhëzi lidhur me institucionet. Atëherë, siç ishte në shumë raste të tjera gjyqësore, ajo rrugës së kombit, ajo e Gërdecit apo ajo e Zotit Meta, Prifti, opinionin datë më dyshë dhe të regon dojnë që ka dhe një konsistencë qëndrimi opinionit në raport me vendimin e prokurisë, me vendimin e gjykatës, apo me qëndrimin e palës që akuzohet. Ajo që ka është themu në rëndësishme është që gradualisht ne të shohim një prokurori e cila të regon se po mbledh faktet dhe faktet janët. Ma mirë mundja, po të mbledhësh të gjithë këndvështrimet e të gjitha kamerave televizive, minut pas minute, sekund pas sekunde, do të arrish të kuptosh nëse përdorimi i armëve të zjarrit nga ana e gardës, kam përshtypjen që jo. Kam përshtypjen që nuk është ndërtuar sekuenca e plot dhe nuk është shtruar dhe pyetja. Çdo të mund të kishtë ndodhur nëse nuk do të përdorësh në para. Qëfar informacionesh operative kanë marë ushtarët e gardës në ato minutat të tensionuar? Kryeministri ka pohuar që për shumë dhe asë nga shish nuk i ka ardhur informacion. Po informacionin e ka marë në burin tjera. Si mund dhe, a është një veprimi në terë informativ për kundrejt veprimit në posedim të informacionit? Kësa i të konjukatës të bëjt? Pra, këtë? Unë do të shpresoja që vetë procesi e timori prokurorisë të fillonte të hynte në këtë metodë. Pak shpres kam përshtypjen që prokuroria do të qëndroj kokë fort
këtij pozicioni. Si mendoni? Dhe pastaj do vim në gjykatë, në gjykatë jam I sigurt që procesi do të jetë shumë më I qetë. Sepse aty të dyja palët janë të barabarta përballë trupës së gjyqësorit, me drejta të barabarta procedurale, me drejta të barabarta për të dhënë fakte. Dhe për ta paraqitur fakte, barra e provës I bie prokurorisë, pra është prokuroria e cila duhet të provojë, se kjo është sistemi penal, është prokuroria që duhet të provojë që të shtënat kanë ndodhur në tejkalim të nevojës për të mbrojtur dhe për të kryer siç duhet detyrën. Në rast të shkëmbëtej dhe me dashje. Ba, pra, prokuroria duhet të provojë për te dyshimit, për te çdo dyshimi të arsyeshëm, se akuza e saj për vrasje me dashje në bashkëpunim më shumë se një herë dhe kundra dy më shumë persona, pra një grup jo gardistësh, po banditësh, bind gjyqtarët për te çdo dyshim të arsyeshëm. Ky test vështirë që të kalohet sot nga prokuroria. Por nëse ka bindur është prokuroria sa ka kërkuar dhe revokimin e masës së sigurisë nga arrest shtëpiak në arrest me burg, është e bindur prokuroria. Un kam përshtypjen që prokuroria ka zhvilluar një sens të tepruar inkuizitor në rastin e mbrojtësve të institucionit dhe një rol edukator në rastin e organizatorëve të proteste së dhunshme. Të rreqe veshi me dënime të ashpra që mund shkojnë deri në 20 vjet sipas akuzës së prokurorisë. Pra, kjo është situata dhe ky pozicionim edhe pas një viti prokurorisë për mua e mban atë goxha pranë pozicionit gjykimit politik të opozitës lidhur me ngjarjen. E vetja diferencë është që prokuroria nuk thotë që mitingu ishte I ligjshëm dhe I paqshëm, dhe zoti Rama vazhdon dhe sot thotë që ishte I paqshëm, por e provokoi policia. Këtu është e vetme diferencë që është krijuar mes prokurorisë dhe zotit Rama. Po që të arritë të prokuroria dhe thonte atë që thotë zoti Rama, do të ishte bërë prokuroria që sharake, se vetë zoti Rama në këtë pikë është jo, ka që pa besushëm kur thotë që protestuesit ishin paqësorë dhe policia shkaktoi gritjen e para, sepse është parë drejt për drejt të kamera dhe së fundi e tha dhe ambasadori që do keni nesër mbrëma që policia u provokua. E gjithë atë është po njëti ambasador, ishte prokurori I Republikës Britanisë Madhe, Trojka, faktori ndërkombëtar që kësaj prokurorie I japi mbështetje për hetimin e plotë dhe gjithë pushimit. Po, do të kemi parasysh dhe një gjë. Ambasadori mbështet qeverinë, ambasadori mbështet opozitën, ambasadorët, homologët europian, mbështetin institucionet shqiptare. Prokuroria nuk është vetëm një prokurore, ndoshta është një institucion monokratik. Shteti nuk është vetëm një individ. Shteti është një dialektik institucionesh dhe njerëzish, kupton? Pra, them që duhet ti kuptojmë këtë gjëra sepse përndryshe pastaj. Pse I bie që zoti Arvizu thot për zotin Berisha shumë e shumë gjëra pozitive. Do ta pyes. Siç ishte edhe pyetja që I bëri, a I qëndroni zoti ambasador tha? Deklaratës për mbushtetin. Jo për mbushtetin, por si e gjykoni paralajmërimin që zoti Berisha I bëri zotit Rama me datë 23 janar dhe që ari përsëriti edhe tashmë së fundi. Ka problem forma tha për përmbajtje. Tha kryeministri juaj tha ka një gjë të mirë tha që nuk lën dyshime tha, flet qartë. Nuk flet me diplomaci. Unë arsyetova, zoti Arvizu ka kritik për thelbin apo për formën me cilës shprehet zoti Berisha. Mund t'ja pyesni këtë nesër. Mendimi im është që vërejtja e tij. Megjithëse vështirë se nga një diplomat mund të marrë përgjigje të drejtë për drejtë. Mendimi im është që vërejtja e tij ishte për formën, jo për thelbin. Por ai mund mos e shprehur se ose unë mund ta kem kuptuar gabim, por me atë që dëgjova dhe lexova disa herë, mu duk që thelbi I reagimit të zotit Arvizu ndaj të në të zotit Berisha ishte për formën e tyre dhe jo për thelbin e saj. Pra, jemi në real politik. Dhe në real politik, asgjë nuk thuhet deri në fund, asgjë nuk I shkohet deri në fund, se për ndryshe pastaj në këtë botë vetëm marrveshjes do kishte. Pra, që t'i kthehemi edhe një herë ngjarjes, unë shpresoj, do të vura re që emocionet e kujtimit të ngjarjes së rënd, dhe të katët brarve dhe dhjetërat plagosur nga radhët e policisë dhe protestuesve,
ende nuk është shndruar kujtimi I saj në një kujtim që të nxjerrim mësime. Vazhdon të kujtohet ngjarja ende e polarizuar. Ndërkohë që është patkesi që njerëzit popujt, edhe shqiptarët, të mos nxjerrin mësimet e duara nga ngjarjet që ndodhin. Them që një nga mësimet që ka dalë nga ngjarja është shteti nuk sulmohet. Dhe e dyta, që po ashtu ka dalë, është edhe në mbrojtjes së shtetit, duhet shumë kujdes në ekstra. Se si ka një ngjarje konkrete, këto do të shohim nga një hetim që besoj do të futet gjithnjë në ullin e duhur, kur t'i afrohemi procesit në gjykatë. Për mësimet e pare këtë dhe shqiptarët, kur votuan me 8 maj, votuan siç votuan dhe në 2009, pra, të ndarë. Përgjigje politike ju dha. Përgjigje politike u dha dhe përgjigje politike që unë interpretova është shqiptarët nuk e inkurajuan dhunën kundra institucioneve, por as nuk inkurajuan kundër përgjigjen e dhunshme. Ky është interpretimi politik në këndështim në 21 janarit të rezultatit zgjedhor 8 majit. Vetëm kjo e kishte munguar që të bëjmë analizën tuaj, zoti Hoxha. Unë ju falenderoj për prezencën në studio, për këtë analizë që zhvilluan. Natyrisht ju kujtoj edhe njëherë të shikuesve që nesër ambasadori amerikan zoti Alexander Arvizu do të jetë në këtë studio vetëm për këtë çështje. Natyrisht edhe të tjera që lidhen me punën e tij si krye diplomat I Shteteve Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Zoti Hoxha, faleminderit. Ne të nderuar të shikues do të ndajemi edhe këtu së bashku me hapësirën informative që kemi ndarë që nga ora 19:10 ku kemi diskutuar për çështjet e rëndësishme të ekonomisë, të politikës, në këtë analizë që zhvillua me presidentin e Tirana Business University, zotin Artan Hoxha. Vjenit që ndronin shoqërinë e ABC News pas hapësirës publicitare, parashikimet motit për ditën e nesërme në orën 21 me titut të rëndësishëm të informacioneve, lajmet orës fundit, por edhe me titut e shtypit për ditën e nesërme. Bashkë mirëpafshim.